Për shkak të motit të paqëndrueshëm, autoriteti portuar Durrës njofton se porti më i madh në vend ka prezencë të rreshjeve të shiut, shoqëruar me erë të fortë nga kuadrati i jugut. Era gjatë 24 orëve të fundit ka arritur në 22 metër sekond, ndërsa sasia e deri tanishme e rreshjeve ka arritur në 28 mm, shoqëruar me temperatura në minimumin e tyre 7 gradë Celsius dhe maksimumin prej rreth 14 gradë Celsius. Era do të vijojë të jetë prezente në pjesën e parë të ditës me shpejtësi deri në 5 metra sekond, në pjesën e dytë pritet rënje e intensitetit të saj. Vallëzimi në det arrin deri në 6.7. APD-ja shkruan gjithashtu në postimin e saj në Facebook se kushtet e motit kanë ndikuar në nisjen e tragedive drejt barit me disa orë me vonesë, përkatësisht Al Francesca nisur në orën 2:35 dhe Rigel Shtata nisur drejt barit në orën 2:50. Nërsa nuk janë kryuar vonesa në mbritjen e tragedive në portin e Durrësit, të dy tragedit e linjës Bari Durrës janë akostuar në oraret e parashikuara. Procesi i përpunimit të madhrave vijon pa probleme.